Figura e Gent Cakajt për ministër të jashtëm ende nuk e ka bindur presidentin Ilir Meta. Kreu i shtetit nuk e ka marrë një vendim për të dekretuar shkarkimin e ministrit të jashtëm Ditmir Bushatit dhe zëvendësimin e tij me Gent Cakajn. E me sa duket, Meta kalon kandidatët në për shumë filtra. Nga Kavaja, kreu i shtetit ka deklaruar se është ende në pritje të përgjigjeve të institucioneve për të vlerësuar më pas figurën e Gent Cakajt për kryesimin e diplomacisë shqiptare. Brënda afateve dhe sa më shpetjet e mundur, jo duke pritur orët e fundit, por kjo do të vajet nga përgjigja e institucioneve që ne u jemi drejtuar. Por cilat janë pikpyetjet e presidentit rreth figurës së Cakajt apo dhe propozimeve të tjera për ministër që nuk morën firmën e kreut të shtetit? Për të gjithë emrat e rinj apo figurat e reja që promovohen për ministra, pra që propozohen si të tillë, po bëhet detyra për verifikimin e integritetit të tyre, në mënyrë që të respektojmë institucionin e ministrit si një institucion shumë të rëndësishëm kushtetues. Ky është rasti i dytë që presidenti Ilir Meta heziton për të dhënë firmën e tij për një kandidaturë për ministër, të propozuar nga kryeministri Edi Rama. Edhe propozimi Sandor Dheshajt nuk mori firmën e menjëhershme të kryetarit të shtetit.